Një ditë më parë në Sloveni u mbajt samiti mes Bashkimit Evropian dhe Ballkanit Perëndimor, ku sërish nuk u vendos një datë për konferencën ndërqeveritare për negociatat e Shqipërisë dhe Maqedonisë së Veriut. Lulzim Basha tha sot në parlament se kryeministri Edi Rama nuk tregon vendimin që morën pesë shtete gjatë samitit të Slovenisë, të cilat sipas tij nuk do t'i hapin negociatat Shqipërisë edhe sikur Bullgaria të heqë veto ndaj Maqedonisë së Veriut. Nuk e thot ky që në Sloveni të paktën 5 vende anëtare me peshë kanë vendosur që edhe sikur nesër Bullgaria t'ia heq veton Maqedonisë së Veriut, Shqipërisë nuk do t'i hapë negociatat pas atij raporti, sepse nuk kanë krye një kryeministër dhe një qeveri që ka ardhur përmes zgjedhjeve të lira të ndershme, por përmes shkrirjes në një të shtetit me partinë si Lukashenko, përmes blerjeve së votave, me parat e krimit dhe të korrupsionit që ju zhvat ju nga xhepat tuaj, ju qonë në kufit mjerimit që pastaj t'ju a blej votën, si Lukashenko.